Bashkimi Demokratik për Integrim Dega në Gostivar sot përmes një pres konference kanë reaguar ndaj kryetarit të komunës së Gostivarit Arben Taravari, i cili, si që thonë nga BDI, akoma nuk ka lëshuar pagat e të punësuarve në shkollat filore në këtë komunë. Mësim dhënësi, deklaroi Bashkim Hasani, ende nuk i kanë marrë pagat e nëntorit, nuk mund të jetë ndryshe, derisa kryetari komunës të gjithë energjinë e tij e derdh për të implementu politikat e levicës, dhe jo të fokusohet në obligimet që ka si kryetar komune, në këtë rast për të treguar kujdes ndaj mësimdhënësve, ka thënë Hasani. Çdo komunë, bukfalisht, mësimdhënësit e shkollave fillore kanë pranuar pagat e tyre të nëntorit, mësimdhënësit e komunës së Gostivarit paguajnë koston e neglizhencës së kryetarit të komunës dhe kabinetit të tij dhe ende nuk kanë marrë pagat e nëntorit. Andaj pyesim sot kur këta mësimdhënës do të marrin pagat e tyre. Arben Taravari, nga paaftësia e tij, nuk arrin që të luan në këtë rast as rolin e ndërmjetësuesit, që rrogat e siguruara nga Ministria e Arsimit të transferohen në llogaritë bankare të shkollave. Edhe këtë punë procedurale dhe që e ka obligim ligjor, Taravari nuk arrin të realizon. E pyesim Taravarin kush e ka fajin në këtë rast. Apo do të tregohet vetëm një herë i sinqert dhe do të pranon gabimin që bart kosto në buxhetin familjar të mësimdhënësve në një kohë pandemie dhe në vilizje të festave të fundvitit. Tentativa që gabimin trashanik që buron nga kabineti i tij ta bart në përgjithësi të këshillit komunal dhe të fshihet pas përfaqësuesve që i zgjedh populli, për fat të keq dëshmon që Taravari nuk është një udhëheqës që mund të mbajë përgjithësi dhe aq më pak të pranon dështimin në menaxhimin me komunën e Gostivarit. Nuk mund të jetë ndryshe, derisa kryetari i komunës të gjithë energjinë e tij e derdh për të implementuar politikat e levicës dhe jo të fokusohet në obligimet që ka si kryetar komune, në këtë rast për të treguar kujdes ndaj mësimdhënësve të qytetit tonë. Duke ju përgjigjur pyetjeve të gazetarëve në lidhje me një pjesë të administratorëve të cilët Taravari i cilëson si aktivist të BDI-së dhe djej ka sistemuar nga objekti i komunës në objektin e ndërmarrjes publike komunale, ku administratorët nuk kanë asnjë mjet pune dhe kushtet në këtë objekt janë të rënda, këtë veprim Hasani e cilëson si hakmarrje politike. Kjo dukuri ka qenë edhe gjatë marrjes së mandatit të parë në vitin 2017, me rast u deportuan disa punonjës me mbi 10 vjet përvojë pune në institucione, u deportuan në hapësirat e ndërmarrjes komunales, vazhdon i njëjti avaz dhe jemi të informuar dhe të njëjtët të raste do i paraqesim edhe në institucionet kompetente, gjithsesi në Agjencionin për Administratë edhe në Inspektoratin e Punës, se me të vërtetë kjo sjellje e kryetarit të komunës që nga mandati i parë me largimin e administratorëve është bë e tepërt dhe do të ndërmarrim edhe hapa konkrete për të shmangur këto dukuri negative të cilët paraqiten në komunën e Gostivarit.